Në kuadër të projektit Arti një të gjitha gjuhët është shfaqur komedia Mos Vdes. Komedi kjo që solli të qeshura pa fund tek publiku që ishte i pranishëm në teatrin e qytetit Hadishehu. Shfaqja trajton komplikimet e një piktori që e quan veten intelektual e që has në keq kuptime nga stafi i hotelit në të cilin po qëndron. Regjisori Lëndri Çeli thot se kjo shfaqje ka ardhur pas shumë sfidave që kanë pasur me pandemin, por që megjithatë ja kanë dalë të realizojnë diçka të bukur. Organizata Prosperiteti me grupin të rinit me Prosperitet ka ristartu, ta qujmë kështu prap, me punën e teatrit dhe me aktivitetet që i kemi të zakonshme në media. Kësaj radhe me një komedi që vjen si pakon kadrët projektit Arti një të gjitha gjuhët. Loja dinamike e aktorve dhe dëshira për të sjellë tek publiku të qeshura ishin synimi kryesor i kësaj shfaqjeje. E kemi pa që edhe publika ka pas nevoj për një komedi, për t'i kalu gjitha to svida të cilën kemi kalu për gjatë pandemisë, edhe kjo ka qenë qëllimi që t'i arktojmë. Ka qenë pak e vështirë, ka qenë pak sfiduese me luajtur këtë rol, për arsye se gjithkohon do thot kam qenë në skenë dhe ka qenë të faktin shumë vapë, mirë po gjatë mundimit tonë edhe gjatë provave, imi mundu që me dhonë maksimumin tonë edhe po besoj që kemi arrit ato se çka kemi dashur. Si u duk reagimi publikut? Shumë i kënaqshëm, kanë qenë shumë, besoj që ka pëlqyer. Për mes projektit Arti një të gjitha gjuhët janë planifikuar shfaqje teatrale, dy filma të shkurtër amator si dhe ekspozit në tri komuna, Rahovet, Gjakov dhe Prizren.